Egipto. Nje pare gusti që u konstatuan në një kultivotimi, u bë prezent dhe anë në një proces verbali, i cili ju bashkan njit proces verbalit për fundimtar të rezultateve. Ky proces verbal do të shkoj bashkë me rezultatet përfundimtare në PQZ. Ne jemi të detyruar të kontrollojmë dhe të hapim të lexojmë votën e votuesit në çdo kuti votimi që nuk është e dëmtuar dhe që është marrë në dorëzim si kuti e rregullt dhe kemi mendoj që kemi zbatuar ligjin. Votat janë të gjitha ashtu siç janë të pasqyrmuara në kuti. Nuk mendoj që ka ndonjë problem. Çfarë paraqitje u paraqitën nga Në ato kuti ishin dy fleta të ngjitura, dhe njëra kishte vurrën e votuesit, ndërsa tjetra kishte një shenjë. Dhe kjo bënte që të mos përputhej numri i votuesve me numrin e. Dhe sa ishte numri i votuesve? Po, një numër. Po. Faleminderit. Faleminderit.